Për vitin 2014, Autoriteti Rrugor i Shqipërisë ka vendosur të mos hap asnjë projekt të ri, por i gjithë fondi prej 9.5 miliard lekësh që ka në dispozicion do të shkojë për të përfunduar rrugët e hapura nga qeveria Berisha dhe shlyer borxhet e prapambetura firmave të ndërtimit. Dashamir Xhika, drejtori I përgjithshëm I autoritetit që administron rrugët nacionale, gjatë raportimit në komisionin e veprimtarisë prodhuese, ka shpjeguar se përse u zgjodh kjo strategji nga qeveria. Angazhim kontraktual është 41 miliard lekë. 14 miliard janë borxhet. Faturat të cilat janë kryer punimet dhe nuk janë paguar. Për të përfunduar të gjithë projektet, më duhet 27 miliard lekë të tjera. Me këtë buxhet u mora 9.5 miliard lekë. Për projektet e reja, pa u garantuar, pa u siguruar financimi, ne nuk mund të hapim projektet e reja. Që pastaj t'i lëmë në mëshirë të fatit. Sipas tij, një pjesë e konsiderueshme e investimeve do të orientohen drejt sinjalistikës rrugore dhe mirëmbajtjes, ndërsa çështjen e shpronësimeve e ka cilësuar si gangren. Dua të theksoj këtu që nevojat për sinjalistikë janë shumë herë më të mëdha nga ato që ne kemi në dispozicion. Mund të jetë një fond relativisht tek 100 milion euro për të kompletuar të gjitha akset rrugore me një sinjalistikë bashkohore. Ai u ka dhënë përgjigje pyetjeve të shumta të antarëve të Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese, se në qendër të investimeve për këtë vit do të jenë akse nacionale të rëndësishme, si rruga Lezhë-Fushkruj, rriveshja e rrugës Milot-Lezhë, segmenti Plepa-Rrogoshin, rruga Lushnje-Berat, rruga Linë-Pogradec do të bëhet e kalueshme brenda këtij viti, ndërsa gjatë muajit prill do të nisin punimet për ndërtimin e bypassit të Fierit dhe pas disa muajsh edhe pratet të Vlorës. Ndërsa 1 miliard lekë të reja do të shkojnë për mirëmbajtjen e tunelit të Thirrës dhe atit të Elbasanit.